Në takimin e orit me 78 qershor, lideri dhe Shqipri, Serbis dhe Malit të Zi, do të firmosin një marveshje dhe tre memorandume bashkëpunimi mes tre vendeve. Rama, Vučić dhe Kovacevski kanë rënë dakord për njëjën reciproke të diplomave dhe gradave shkencore në fushën e arsimit. Ndërsa ministrat përkatës së Tiranës, Beogradit dhe Shkupit do të firmosin memorandumet në fushën e turizmit, kulturës dhe administratës tatimore. Risia e kësaj mbledhje do të jetë pjesëmarrja e Malit të Zi në këtë nismë, pasi kryeministri shqiptar Roma Lazez, Dritan Abazovic, e ka konfirmuar mbështetjen për Open Balkan, të iniciuar nga Vučić Rama. Kundër kryeministrit të tij është pozicionuar presidenti Malazez Djukanovic, argumentin se kjo nismë u lançua në një moment depresioni dhe paqartësie të Bashkimit Evropian ndaj Ballkanit Perëndimor. Kosova dhe Bosnia-Hercegovina janë dy shtete që nuk janë përgjigjur pozitivisht thirrjeve të Shqipërisë dhe Serbisë për të bërë pjesë e këtij projekti rajonal. Sipas Prishtinës, Ballkani i Hapur është një nismë që i shërben vetëm Beogradit dhe jo shqiptarëve. Gjithashtu Rama, Vučić dhe Kovacevski kanë rënë dakord që në fillim të shtatorit në Beograd të organizohet një panajër turizmi, verave dhe specialiteteve të kuzhinës së rajonit.